Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ju gjitha është një bekim nga zoti. Aroma e saj trajton hipertensionin, diabetin dhe rrit kujtesa. Dafina është nga bimet e dobishme e cila shpesh përdore si një kur ushqimore, por me sa duket, mund të ofroje dhe përfitimet të shumë dashëndëcore në mbrojtje në imunitetit. Jo mund të gjeni lehtësisht dafinë në tregje dhe në dyqane ushqimore e cila mund të trajtoj problemet të nervi shqiatik, dhimbje koke dhe migrene, dobësi dhe energi të ullët, kishte, spirospazma, artrit, infekcionet të lëkurës, dhimbje barko dhe gazra, gëritje, simptoma paramestruale depresion. Të gjitha që duhet të bëni është të të shionit të perime, është edhe shtimi saj në recetatuajat të preferuara. Prandaj ju duhen këta përbërës për rritje në imundësis uaj të mbrojtjes imunitetit. 30 gram gjethet të thata dafine dhe uj. Ullëzimet të pregatitje së kësaj recete janë në këto. Shtoni gjethet të thata sa po uj të vloj dhe linja të për disa minuta. Pasta, i që enën nga nëzëjtësia e mbuloni dhe e lini shumë të ftohet. Për efekte më të mira e pini qajnë e dafinës dyherë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje. Gjethet e dafinës janë tjash zakonçme edhe të mira për shëndetin dhe posodoj në veti të mira mjekësore. Ato lehtësoj në dhimbje. Për lehtësimin e dhimbjeve të mësku i 5 50 të thada dafine në një litur me uj dhe shtonja të në vask dhe mbani për rrëth 15 minuta. Të gjitha janë të pasura me hekur, me kalium, me vitaminën A, madje me vitaminën C dhe me mangan, të cilat janë në shumën të rëndësishme për ne. Ato në andihmojnë me tretjen dhe trajtojnë ulçrat e stomakut, dhimbje dhe barkut dhe fryrjet. Qecojnë dhimbje dhe artritit dhe trajtojnë ulçrat e stomakut. Gjithashtu, ato janë thjesht shumë të mira edhe për të përdoru në recetat të ndryshme. Për të trajtuar infekcionet e lëkurës aplikone një kompres që ngrojnë në lëngu në gjeteve të dafinës në zonën e prekut. Gjethet dhe dafinës. Ka në veti të fuqishme antifungale dhe antibakteriale në mbrojtje të imunitetit të uaj. Për trajtimet e infekcioneve të lëkurës, aplikoni këto kompresa në zonat problematike. Qaj gjetheve të dafinës, mund të luftoj i qështjet e frimëmarjes, kodhën, gripin dhe ftohje. Thjesht e aplikoni fashat të ngrohta në gjoks me lëngun e marrë nga zjerja e dafinës. Gjethet e dafinës janë të dobishme në rastin e diabetit, sepse ato do të regulloj nivelin e seqere në gja. Përdori një shpëllarës me gjethet dafine dhe do të ofroni parandalim të menjërë shumë të problemi tuaj. Përfitoni nga rasti, shtoni gjethet e dafinës në djetha tuaja dhe do të përfitoni shumë nga benefitet e tyre. Dafina është përdorë nga para arë citanë për të përgatitur recetat të ndryshme disinfektuese dhe sapun për të pastruar robat, kuzhinën, veçanërisht në shfaqen e epidemive. Romakët e lashte përdojnë i dafinën për të trajtuar edhe së mundjët e mushkërive. Në ditët e sot me vlerat e dafinës shkojnë përtej dhe përfshinës tomakun dhe veshka. Këto gjithë e fantastike ka në të detoksifikojnë trupin, të trupinë të nga dalësojnë në procesin e plakjes të shpërbëj në procesin e dëmtimit të tyre dhe të mbrojnë organizmin nga infekcionet. Bajnë diabetin në kontrol, përmirsojnë shëndetin e zemrës, reduktojnë në gjithashtu edhe problemet të infekcioneve dhe të inflamacioni. Regulojnë në frimë marjen, përmirsojnë në tretje, lehtësojnë në dhimbit nga aromatizma, luftojnë në bronkiti, parandalojnë në gripin dhe shumë problemet të tjera të njashme. Gjethet e dafinës vinë nga familia Laurus Nobilis, vendlindja e të cilës është me zdehu. Kjo bimë hynore është e pasur me vitaminën C, me vitaminën B, ma adje dhe me vitaminën A. Kjo e fundit është një antioksidan natural që njëhet për vetit e saj në mbrojtjen e shikimi, por edhe mbrojtjen nga tumoret e mushkërive. Dafina ka në përmbajtet e saj nivele të lartat të mineraleve si që është bakri, potasi, kalqimi, mangani, hekuri, zinku dhe magnezi potasiumi ndihmon në mbajtje në në kontrol të rakjeve të zemrës, ma adje dhe të tensionit të gjakut. Hekur i është elbësor në prodhimin e qelizave të kuqe. Gjithashtu dafina është e mirë edhe për sistemin tretës. Gjethet e dafinës ka një impakt të fort në sistemin e tretjes, si diuretik që uli nivelin e toksinave në trup dhe reagojnë ndaj helmeve ushqimore. Për majtit organike të gjithetve të dafinës gjithashtu, dihmojnë me tretjen dhe qetsojnë stomakun e trazuar dhe zorët. Dafina është e mirë për frymë marje. Vaj dafinës mund të përdoret për të lyver kërarorin për të ndihmuar në problemet të frymë marjes. Nëse nuk kene mundësit të përdor një vajin, një të zjeni uj e dafinës dhe të shfridëzoni avullin në saj, për t'ju lehtësuar dhe do të eliminoj bakterje e rezikshme që gjende në sistemin tuaj të, të frymë marjes. Por kujdes e përdorimi vaj të dafinës parandalon edhe problemet të ndryshme, por nuk është i për grasht të Nëse doni të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të ishë një zbogëthin, atërë duhet të përdorni me do e mos edhe përdorimet me dafin, të cilat janë shumë efektive në mbrojtje e imunitetit dhe rritin e aftësive tuaja uaja forcuese. Dafina ka efektet të mira anti-inflamatore për shëndetin. Një nga vlerat më të qmuarat të dafinës është edhe efekti saj anti-inflamator, pasi këto gjethë mund të reduktojnë inflamacionin në organizëm. Gjethet ka në përmbajtet të tyre një element të njohur që redukton edhe problemet e iritimeve të zonave të caktuara që mund të preken nga problemet e artritit. Ndihmon edhe në punën e zemrës Gjethet e dafinus ka në përmbajtet të tyre element vital që ndihmojnë edhe në punën e zemrës uaj. Një nga këto vlerat të qmuarat të dafinus është se këto gjethet redukton e në inflamacionin në organizëm dhe ka në përmbajtje të mirë të elementeve të njohura që reduktojnë irritimet në zonat të caktuara dhe mund të prekeni nga probleme të ndryshme. Dafina ka një efekt lehtësues, qlirues dhe qetësues. Trumza borziloku dhe dafina ka në përmbajtje të tyre elemente që ulin hormonet e stresit në organizmin e njeriu. Dhe gjithë e saj mund të ndihmojnë në, në mirëmbajtjen e elementeve vitale për ruajtjen e organizmit. Përfitoni nga rasti, shtoni dafinën të gjithet e saj në recetat të ndryshme për të përfituar nga elementet e tyre vital. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Gjithet e dafinës janë të pasra me vitamina, minerale, plot me vlera. Në këtë video do t'i ofrojmë vlerat të gjithat të dafinës dhe përse ekspertët rekomandojnë përdorimin e tyre. Gjithët e dafinës një mojnë me tretjen, shmangin shregullime në këtë sistem, nëse e pinjë në formën e qajt mund të luftojnë aciditetin e lartë në stomak dhe të zhidhin problemet të lëvizjeve dhe shregullimeve të zorve tuaja. Gjithashtu, gjithët e dafinës përmbajnë enzima që mundësojnë është e proteinave dhe rjedhimisht ato janë një zgjidhje është këllqyër. Merë një 5 gramë e gjithë shtoni një centimetrë në gjëngjefil dhe i zinë së bashku në 300 ml uj dhe i sa të mbetet një e katër ta e uj. Shtoni mjaltin dhe e pini lëngu dy në dyherë në ditë, dhe i sa të regullojt organizmi juaj. Gjithet e dafinës janë të mira për shëndetin e organizmi. Ata që vuajnë nga problemet e zemrës dhe angthi duhet të zinë 3 gram e gjithet dafine me 3 dhe i në 4 gram lullet rëndafilit e e gërë në 300 ml uj. Këpërzirja është efektive në trajtimin e njësër problemesh. Lëngu duhet të zhjetë deri sa të mbetet 75 ml e ujtë dhe kështu do të përfitonin maksimum nga vlerat e ti. Mund të trajtoni infeksyonet dhe tëftohërë. Këto gjithë janë efektive në parandalimin e njësër problemesh në imunitetin tuaj. Shumë ekspert i kanë përdohur këto gjithë edhe në trajtimet e infeksyoneve tëftohjes dhe në parandalimin e problemeve të frimëmarjesë nda edhe ekspertët këshiloj në përdorimin e tyre si një mënyrë alternative. Gjithet e dafinës janë të mira kundur infekcioneve, simptomave të tëftohtit dhe gripit. Në rase vuani nga problemet të frumë marjes, zjenit rë gjithet dafinë në uj, e linit tëftohen për 10 minuta, zhyt një, një nap në lëngë dhe më pas e vendosni në në kraror për të qliruar edhe temperaturën dhe për të qliruar shblokimet e fytit kodhës dhe virozave. Qaj gjetheve të ta finës është efikase kundur temperaturës. Në rrasë e vuani nga të shtimat të përsëritura, zjeni disa gjethe da e në 200 ml ujë dhe të mbetet një e katërta e ti, e kuloni dhe pini lëngu, në mënyrë që të merni edhe benefitet e kësaj kure. Pas si ta të gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informuhen dhe miqët e tu.